Makinat me targa ilegale që po u kalojnë për skaj nuk po u bëjnë për shtypje këtyre dy policëve në zubin potok. Zyrtarët nga komuniteti serb që po patrullojnë këtej nuk po merren me të zotët e veturave të cilët qeveria ka vendosur që nga 1 nëntori të qërtohen. Pak pasi ekipi i klanit nis xhirimin, këta largohen, derisa thanë se detyra e tyre s'kishte të bënte me targat. Dy zyrtarët policor thanë se për këtë punë një patrull tjetër e policisë është vendosur 100 metra më larg tyre, por që gjatë qëndrimit në zubin potok, ekipi i televizionit nuk e hasi atë. Shoferët e makinave që bartnin targa KM nuk po i qortonin as këta zyrtar policor të vendosur për gjatë magistrales për Bërnjak. Ata u arsyetuan se nuk merren me këtë çështje me që nuk janë pjesë njësisë së trafikut. Njëri prej tyre i tha klanit se policia e Veriut gjatë paraditës ishte duke mbajtur mbledhje rreth masës së qortimit, informacion të cilin policia nuk ja konfirmoi klanit gjatë ditës. Megjithatë, kush i shpëtoi qortimit të këtyre dy patrullave, nuk mundi t'i shmanget edhe kësaj pike të specialeve të policisë, të vendosur pak kilometra nga kufiri në Bërnjak. Ne jemi punëtor, këtë çështje do ta zgjidhin politikanët. Por as kjo mas që do të vlejë deri më 21 nëntor, serbët lokal s'po i bin për ndryrimin e targave. Nuk kemi marrë ndonjë vërejtje. Varet, nëse do t'indrojnë të tjerët, edhe unë. Mendoj se nuk është koha dhe me konvertimin e targave nuk fitohet asgjë. Gjendja jonë mbetet e njëjtë. Problemin nuk janë targat, ato vetëm prodhojnë problem. Nuk kemi nevojë të marrim asgjë. Ne nuk i njohim ato targa, nuk do t'i ndërroj. Serbia nuk i pranon. Ne jemi serb, nuk jemi shqiptar. Shqiptarët i respektojnë të tyret, ne tonat. Fletë qërtimet gjatë ditës u shpërndanë edhe në pikalimin kufitar në Bërnjak. Për këtë pun, një makine policis nga Mesnata u vendosë edhe rrugës për zubin potok, në fshatin Koshtovë.